Chico Cinderella jemi sërish së bashku me këtë trajt tester, e do t'jemi me vimësin, e trajt testave gramatikore të gjuhës Gjermani për nivelin B1, një shkjellë mishë do t'ju përshëndesim. Nisë vini sërish në sërin tuaj të re, virkomen cuhë, cuhë, njëgë, nojën, zëgë. Dhe e pa umër kolit kalujem të këtë trajt testa jonë. Do t'jemi në këtë trajt test pikërisht me këtë term, gramatikore, e t'gjohem. Satzbau, Hauptsätze. Pra, jemi me zac, bau. Bau është fjala rrënjësore, ndërtim dhe zac, fjali, ndërtimi fjalis. Dhe konkretisht, haupt, zetse. Tu ka ardhur dhe zac, emri fjali, në shumës. Pra, fjalit, haupt, kryesore. Dhe në krahun tjetër, qëndrojnë në fjalit e varura, që quen ndryshe edhe fjalit e nënrënditura. Pra, fjalit i kemi dy llojesh. Fjali kryesore dhe të tilla janë ato fjali të cilat kuptimi i tyre qëndron pa pasur nevojë për një fjali tjetër. Pra janë të qëndrueshme në vetvete. Dhe fjalitë e varura, kuptimi i tyre nuk qëndron nëse nuk do të merret parasysh fjalia kryesore tek e cila janë të varura këto fjali të varura apo që thanë ndryshe quhen edhe fjali të nënrënditura. Dhe ne do t'jemi konkretisht me Wiederholung der Hauptsatz. Përsëritje në lidhje me der Hauptsatz, fjalia kryesore. Dhe orientimi i parë që vjen në lidhje me këtë çështje është pikërisht ky. Dëgjoj një orientim thelbësor. Ein Hauptsatz besteht in der Regel mindestens aus einem Subjekt und einem konjugierten Verb. Ta shikojmë edhe i ka theksuar me bol, pra me të zezë të ntrashur, që është kryesore. Ndryshe dy gjymtyrët kryesore të fjalis kryesore, thot ein Hauptsatz, një fjali kryesore, beshtet aus, shikojmë këtu me folim beshtet aus në Shqip, do shta përkëthimi më i mirë, që le të themi i përgjigjet edhe përkëthimi të para fjales aus është përbëhet nga. Ein Hauptsatz, beshtet aus, dhe kemi thënë që para fjale aus është një para fjale që merë gjithë më rrasën dhanore, pra emri që vjen pas kësaj parafjale me rasën danore, kurse në rasin fjale. Dhe thot, ein Hauptsatz besteht in der Regel mindestens aus einem Subjekt und einem konjugierten Verb. Pra, një fjali kryesore përbëhet si regull mëse paku nga një subjekt, subjekt kemi të në shkry fjale, und einem konjugierten Verb. Dhe nga një folje e zgjidhueshme që është pikërisht kallëzuesi. Pra më së paku një fjali kryesore, si rregull, duhet të përbëhet nga një kryefjalë dhe një kallëzues. Dhe vion më tutje, orientimi, dëgjoj. Er ist meistens nicht von einem anderen Satz abhängig und kann deshalb alleine stehen. Pra thot, kthehet tek Hauptsatz, pra është një mbrojtjes maskullore. Emri gjinis mashkullore dhe Hauptsatz do të zëvëndsohet nga për emri i vetës e trenë nëmë njëjës gjinia mashkullore e a i, pra ne në fakt në gjuhën Shqipe fjalia është në temror, do të themi ajo, ist është meistens, kryesisht pra, nicht von einem anderen Satz abhängig, pra nuk është e varur nga një fjali tjetër, zakonisht fjalia e varur nuk është e varur nga një fjali tjetër, und kann deshalb alleine stehen. Dhe prandaj mund të qëndroj në vete ose do të thënë mund të qëndroj siç thot populli me këmbët e veta, pra është e pavarur nga një fjali tjetër. Ky është kuptimi në lidhje me fjalin kryesore dhe një herë pra si rregull më së paku i ka dy gjymtyr, fjalia kryesore ka kryefjalën dhe kallëzuesin. Dhe në të shumtën e rasteve, ajo nuk është e varur nga një fjali tjetër, por mund të qëndroj më vete, pra e pavarur. Dhe ja, ku kemi disa shembuj, kemi thënë me shembuj ilustrime, bëhet më e qartë, pra çështja, të cilën në rastin fjalë dhe rregulla që ne sapo përmendëm. Atëherë thot Beispiele, shembuj. Ja, ku jemi me një fjali kryesore. Otto, Otto, der kauft ein Fahrrad. Shikojmë pra kryefjala Otto, që në këtë rast përbëhet nga një emër i përveçëm. Dhe kallëzuesi folja pra e zgjidhueshme verkauft dhe pastaj ka edhe gjymtyrë të tjera. Në këtë rast ka edhe një kundrinor.
Ama më së paku si shtam do të ketë dy gjymtyrët kryesore, sepse realisht kundrinori nuk konsiderohet gjymtyrë kryesore, por është gjymtyrë, do më thënë, le themi, prej jashtë këtyre dy gjymtyrëve kryesore të fjalisë. Pra konsiderohet gjymtyrë dy të fjalisë, ose plotësuese. Fjalia tjetër, ich verstehe das nicht. Këtu sërisht kemi krye fjalën, kemi edhe kallëzuesin, është pikatur me bol, pra me të zezë të ndrashur, pikërisht kallëzuesi i cili është, si që shikohet, pra i zgjedhueshëm, apo ne i themi në gjuhën shqipe, në, le të themi, në të shprehurin sintaksor, i themi e shtjelluar, është folja e shtjelluar, kurse pa shtjelluar do të thotë që nuk zgjedhohet, e shtjelluar kur zgjedhohet. Dhe këtu, ich është kryefjale në këtë rast të përbëhet nga ky përemër vetor, i vetës së parë, numër njëjës, dhe folja verstehe. Dhe më pas kemi edhe këtu, pra realisht kemi një kundrinor dhe kemi edhe pjesës mohore të foljes. Pra unë nuk ich verstehe das nicht, unë nuk. E në Shqip kemi nevojë të përdorim edhe njën e, në këtë rast kështu funksionon folja kuptoj në Shqip, unë nuk e kuptoj këtë. Dhe do të vijojmë më tutje me të tjera orientime në lidhje me këtë temë, pra me ndërtimin e fjalisë kryesore, që konkretisht ishte thënë, pra përbën në vetë vete një temë që ne vetëm sa po e përsërisim, për ndryshe i takon ta kemi mësuar më herët, jemi në nivelin B1-1, pra B1-1 dhe presupozohet pra se kemi marrë më herët këtë temë, dhe tani vetëm po e freskojmë, e dëgjojmë edhe këtë orientim shumë të rëndësishëm. In diesen Beispielen steht das Subjekt am Anfang des Satzes. Shikojmë pra çfarë thotë in diesen Beispielen, në këto shembuj. Pra kemi dy shembuj në fjalë. Steht das Subjekt am Anfang des Satzes. Subjekt është pikërisht kryefjala. Oto tek e para, ich tek e dyta. Ku qëndron? Steht das Subjekt am Anfang. Steht am. Qëndron në fillim, am Anfang. Tu kemi parafjalën am, që e bën emrin që vjen pas saj në rastin kur përbën vendodhje të rastës danore, dhe kjo ka ndodhur me Anfang. An, këtu kemi an plus den, am. Dhe des Satzes, kjo është nyja e gjinores, që në këtë rast shikojnë çfarë ka bërë, pra jo vetëm ka ndryshuar nyja e gjinores për këtë emër të gjinis maskullore, trajta e shquar në numër njëjës në rasën gjinore, jo vetëm që ka ndryshuar njëja e ti e shquar në des, shikojmë ka marrë edhe së. E në fakt duke qenë se ky emër mbaron me z, ka një regull që thot, ka që bashkimi z, c, dhe në fakt z, s, është shumë i vështirë, dhe një zac, tere është tuar zanorja e. Ti që kemi parë në gjashëm të veprohet në rastin e foljeve apo në rastit të tjera. Do më thëmë, kur kemi vështirësi në të letëmi ledzuarin e shkronjave të veçanta të fjales. Atëherë, qëfar thotë tu? Thotë shtetë das subjekt, pra në të dy këto shembuj, në fakt në këto shembuj, thotë që ndronë në të fjale am anfang des zatses në fillimin e fjalisë. Es kan aber auch hinter dem konjugierten Verb stehen. Es këtu kthehet tek domethënë tek subjekti kryefjala, është një emër i gjinisë asnjëse dhe do ta zëvendësoj për emri vetor i vetës së tretë numër njëjës në këtë rast i gjinisë asnjëse es. Pra ai, pra ne i themi në shqip në fakt ajo kryefjala është në shqip në femërore. Es kann aber auch hinter dem konjugierten Verb stehen. Mund të qëndroj, por ajo, pra kryefjala, mund të qëndroj gjithashtu hinter dem konjugierten Verb. Shikojmë këtu hinter sërish është një parafjalë, pra sikurse edhe in këtu më përpara. Janë parafjalë edhe an këtu, kemi tre parafjalë bashkarisht që kanë të bëjnë me vendodhje në të tre këto raste dhe do t'i bëjnë emrat që vijnë pas tyre të rastës dhanore. Dhe kjo ka ndodhur me verb, verb është bërë në rastën dhanore dhe kemi thënë që mbi emrat rastës dhanore është një rregull shumë i thjeshtë, domethënë që tema e tyre, tu kjo është tema, marr gjithmonë mbaresën n. Pra thotë por ajo pra le të themi kryefjala mund të qëndrojë gjithashtu
Edhe pas foljes së shtjelluar apo të zgjedhueshme, të thot then, kur e bën këtë? E bën then ein andere Satzteil am Anfang steht. Të e bën nëse, shikojmë tu kemi listën në rëndice, nëse. Ne shikojmë se çfarë bën ajo foljes të fjalisë në rënditur e dërgon në fund. Thot nëse, ne në Shqip në fakt e përkthemi një herë, nëse qëndron ein anderer Satzteil am Anfang, një tjetër gjymtyre fjalisë në fillim. Pra, si rregull, kryefjala do të qëndrojë në fillimin e fjalisë kryesore, por mund të qëndrojë edhe menjëherë pas foljes së zgjedhueshme. Është një detaj shumë i bukur kur thuhet folja e zgjedhueshme, sepse kur themi folja e zgjedhueshme, ne kuptojmë që në rastin e foljeve të përbëra, sikurse rastet kur vijnë dy folje bashk, rasti i kohëve të përbëra, si koha e kryer, mëse e kryer, e ardhme, po kështu edhe pësorja, po kështu edhe folje gjysmë ndimse. Pra rregulli është i thjeshtë, cila folje është ajo që zgjedhohet? Në këtë rast, në fakt është pjesa e parë e këtyre foljeve që zgjedhohet. Atëherë kryefjala menjëherë do të vi pas foljes së zgjedhueshme. Kurse në rastin e foljes të thjeshta, kemi vetëm një folje të vetme që zgjedhohet dhe është e thjeshtë, pra kryefjala do të vi menjëherë pas saj. Ama në rastin e foljeve të përbëra, atëherë do të vi pas pjesës së parë, që është pikërisht pjesa e zgjedhueshme e foljeve të përbëra. Pra thotë, si rregull kryefjala vjen e para, pra standardja në lidhje me kryefjalën është që do të vi e para në pozicionin e parë të fjalisë. Por thotë, është krejt në rregull që ajo të qëndrojë edhe pas foljes së zgjedhueshme apo të shtjelluar. Dhe kjo kur do të ndodhë kur një tjetër gjymtyre fjalisë qëndron në fillimin e fjalisë. Pra ka zënë pozicionin e parë. Pra, kryefjala, si thua, ja lëshon vendin e saj një tjetër gjymtyre dhe kjo siç e kemi cekur është sidomos kur duam të theksojmë diçka dhe vetë kur t'ja lëshoj vendin e parë një gjymtyre tjetër, pra kur t'ja lëshoj vendin e parë në fjalinë një gjymtyre tjetër, do të shkon dhe do të pozicionohet më njëherë pas foljes së zgjedhueshme apo të shtjelluar. Ako kemi këtu këta shembuj mbaj shpilë. Çfarë ka ndodhur me kryefjalën? Heute verkauft Otto ein Fahrrad. Pra kemi sjellur këtu ndaj foljen e kohës. Heute. Dhe e ka zënë vendin e kryefjalës. Dhe çfarë ka ndodhur? Menjëherë kryefjala ka shkuar pas foljes së zgjedhueshme apo të shtjelluar. Pra ky është ajo çfarë u cek më sipër. Kjo është ajo çfarë u cek më sipër dhe çfarë nuk kuptoi me faktin se kryefjala mund t'ja lëshojë vendin një gjymtyre tjetër të fjalisë dhe në këtë rast do të shkojë dhe do të pozicionohet më njëherë pas foljes së zgjedhueshme apo të shtjelluar, kurse pjesa tjetër pastaj do të mbetet e gjymtyrëve njëjtë siç ishte. Edhe rasti i dytë, çfarë ka ndodhur? Ne kemi sjellur kundrinorin në fillim. Das verstehe ich nicht. Më sipër ishte ich verstehe das nicht. Kurse tani çfarë kemi bërë? Kemi sjellur kundrinorin në fillim të fjalisë. Dhe çfarë ka ndodhur? Në këtë moment kryefjala, pasi ka lëshuar pozicionin e parë të fjalisë kundrinorit, vetë ka shkuar dhe është vendosur me njëherë pas foljes së shtjelluar apo të zgjedhueshme. Kjo pra është ideja në lidhje me rregullin që u cek më sipër. Dhe jemi tani me një tjetër çështje shumë të rëndësishme në kuadrin e fjalisë kryesore. Është pikërisht kjo shprehje, Satzklammer, Satzklammer. Dhe sërish kemi të bëjmë me një videohollum, me një përsëritje. Satzklammer, ne në shqip në fakt do ta gjejmë korniza e fjalisë, edhe pse fjala klamë përvën vetvete pikërisht emrin me kuptimin klap apo mërset, pra ajo shtrënguesja që shtrëngon diçka. Dhe në shqip do ta hasim me një përkthim jo të fjalë për fjalëshëm, pra do ta hasim me përkthimin korniza e fjalisë. Dhe në fakt edhe pse themi korniza e fjalisë, ajo që synohet është korniza e kallëzuesit. Dhe si çdo ta shikojmë, më konkretisht këtu bëhet fjalë se si do të jetë korniza e një fjalie, sidomos jemi në kuadrin e studimit të fjalisë kryesore. Atëherë, më konkretisht orientimi i parë që do të jepet në lidhje me kornizën e fjalisë është ky, e dëgjoj. Wenn ein Hauptsatz mehr als ein Verb oder mehrere Verbteile hat,
steht das konjugierte Verb an der zweiten Position. Pra, si që tham, bëhet fjalë në fakt për, sepse thuhet zacklama, bëhet fjalë për kornizën e kallëzuesit. Do të bëhet fjalë për kornizën e kallëzuesit. Thot, wenn ein Hauptsatz mehr als ein Verb oder mehr Verb Teile hat, pra këtu jemi me këtë fjali të përbër, është një fjali e përbër, shikojmë e gjitha kjo, dhe ka filluar me fjalin e nënënditur, së fjali e varu, dhe ka ardhur fjali e kryesore e dyta, dhe në këtë rast, ajo çfarë ndodh është përveç se disa nënëndice do t'i ndryshoj pozicionin foljes të fjalis që para prin, ajo do të ndikoj edhe në këmbimin e vendit mes kallëzuesit dhe kryefjalës në fjalinë kryesore, pra kur do të vijë si fjali e parë, në fjali e nënënditur në fjalinë e përbërë. Përndryshe, thotë, wenn ein Hauptsatz mehr als ein Verb oder mehr Verbteile hat, kur një Hauptsatz do të thotë fjali kryesore, Hauptsatz fjali kryesore, ka mehr als ein Verb, ka më se një folje, oda mehrere Verbteile, ose disa pjesë foljore. Pra edhe njëherë, këtu kemi fjallën për një fjalli kryesore, dhe ajo ku do të përqendrohemi ne është folja. Nëse ka mëse një folje, ose ka mëse një pjesë foljore, atëherë çfarë, pse themi pjesë foljore, me mëse një folje në kuptohet foljet e përbëra nga dy ose më shumë folje, kurse mëse një pjesë në kuptohet folje që ndanë në pjesë, dhe më konkretisht janë folje me parashtesë të ndashme. Pra që i kemi cekur në trajtesa tona, ka folje që ndanë në dy pjesë. Parashtesa e saj e ndashme do të ndanë nga kjo folje dhe do të mbetet vetëm folja të njësore në pozicionin e parë, e cila do të zgjedhohet dhe parashtesa e ndashme do të shkojë dhe do të pozicionohet në fundin e fjalës dhe do të mbetet e pandryshueshme. Pra ky është kuptimi në kur fjalia kryesore ka më se një folje ose ka folja vet ka më se një pjesë. Atëherë thotë çfarë do ndodhë? Shtet das konjugierte Verb an der zweiten Position. Qëndron thotë folja e zgjedhueshme. Shikoj gjithmonë në shumë termi bukur thotë folja e zgjedhueshme. Pra ne na intereson pjesa e zgjedhueshme e foljes, që është konkretisht pjesa e parë e foljes. Pjesa e zgjedhueshme e foljes ku do të qëndrojë? An der zweiten Position. Do të qëndrojë në këtë rast në pozicionin e dytë në fjali. Pra, do të vinë një gjymtyrë tjetër në pozicionin e parë, cila mund të jetë kryefjale, por mund të jetë edhe ndonjë gjymtyrë tjetër siç e pam më herët, mund të ishte edhe ndonjë rrethanor, por mund të ishte edhe ndonjë kundrinor. Pozicioni i dytë ama do t'i takoj në rastin e foljeve që kanë ose kallëzuesve, themi më mirë, që kanë më se një folje ose foljeve që kanë më se një pjesë. Në këtë rast do të qëndrojë pjesa e zgjedhueshme më një herë në pozicionin e dytë, më një herë pas pozicionit të parë. Pra të fjalis dhe thot në vijim pikërisht këtë orientim e të gjoj Die anderen verben oder verbteile stehen am ende des satzes thot, Die anderen verben pra në rastin ku kemi mëse një folje Die anderen verben folja tjetër përveç foljes zgjedhueshme oda verbteile ose në rastin ku e kemi të ndarë foljen në dy pjesi kurse thamë më herët foljen parashtesë ndashme Kjo pjesë e foljes shtehen am ende des Satzes, që ndrojnë, pra këto, pra folja tjetër përveç foljes së zgjedhueshme, kur kemi më së një folje, ose pjesa përveç pjesës së zgjedhueshme të një folje që do të ndahet në dy pjesë që tham konkretisht të prej të tillave është folja me parashtesë të ndashme, do të qëndrojnë në fundin e fjalisë. Pra edhe ky është një le të themi ilustrim shumë i bukur për realitetin se çfarë përbën në vetveten një zac klamë. Pra që thamë, di klamë është konkretisht një emër gjinisë femërore, që do të thotë thamë morset, apo klap, apo mbërthyese, shtrënguese, dhe zac fjali, dhe nëse të e përkthejmë fjalë për fjalë, do të jetë klapa e fjalis, ose ndashtu edhe klapat, sepse edhe në shumës, vjen në fakt në shumës merë një në, di klamën, tu Pra klapa, morseta e fjalis, nëse do të përkthejmë fjalë për fjalë, ama realisht ne në Shqip kemi termin korniza e fjalis, dhe bëhet fjalë këtu në fakt për kornizën kallëzuesore, pra që ka të bëjë me kallëzuesin, që ka të bëjë me kallëzuesin dhe në veçanti me një lloj
të kallëzuesit, atë që përbën nga mëse një folio ose nga mëse një pjesë. Atëherë, siç kemi thënë me shembuj, do të sqarohet më tutje ideja. Atëherë, baj shpilë, shembuj, ka dje pa, diese rede werden nicht mehr gebaut. Shkojmë këtu pra pas kemi një kallëzues, është kallëzuesi, që pas ka mëse një folje, pas ka mëse një folje. Ka foljen vjetën që përbën një folje ndimse dhe ndimon performimin në këtë rast të pësorës. Folja vjetën vjen krahas një folje në pjesore, do të formoj pësoren e kësaj folje të ardhme në pjesore. Pra vjetën gebaut, këtu konkretisht është në shumës, o diese rede, këto rota, vjetën gebaut nisht mja, nuk ndërtohen më, nuk ndërtohen më. Pra, kemi kohën e tashme, pësorja e foljes ndërtoj, nuk ndërtohet më. Ne mund të themi edhe nuk, le të themi, ndërtohen edhe projektohen edhe strukturohen me këto kuptime, do më thëmë. Pra, folja bauen, përveç se ndërtimit të mureve dhe të objekteve, vjen edhe për skicimin, do shta mund të përdorë të nuk skicohen më, apo nuk projektohen më. Dhe shikojmë fjalin tjetër, thot nach der Wende. Wende është pikërisht di Wende, është është do të thënë në plan të parë do të përdoret për kthesën që pësoi Gjermania, do të thënë kthesën negative në aspektin e krizës ekonomike në një situatë caktuar të historisë së saj, thot nach der Wende, pas kësaj kthese mussten. Shikojmë këtu, kemi në foljen müssen, pikërisht në kohën e pakryer. Mussten viele Firmen schließen. Këtu sërisht pas kemi dy folje, dhe folja zgjedhueshme është kjo, dhe folja tjetër, si pas regullit që morë më sigur, do të shkoj në fundin e fjalis, kurse folja zgjedhueshme mbetet në pozicionin e dytë të fjalis. Edhe këtu e njëta, folja vjetën është folja e zgjedhueshme dhe gebaut është pjesorja e pashtjellueshme. Kurse këtu në rastin e foljes gjysmë ndihmëse, folja gjysmë ndihmëse është folja e zgjedhueshme apo e shtjellueshme dhe shlisen në këtë rast përbën në paskajorën e pandryshueshme të foljes kryesore. Dhe përkthimi këtu do të jetë pas kthesës, pra themi që thamë në rastin e fjalë përbën të një fazë kritike të historisë së Gjermanisë. Mussten, ka arme pra folja müssen. Müssen, nga kuptimin e saj, është duhet, delësi detyrë, lindi nevoja. Pra këto janë kuptimit kryesore të müssen si folje. Koha e tashme është duhet. Koha e shkuar, apo e pakryer, më mirë themi, është duhej. Duhej, pra do të themi këtu, duhej të mbylleshin shumë firma. Pra kjo është kuptimi dhe shikojmë se çfarë ka ndodhur. Dhe pikërisht kjo është korniza e kallëzuesit që thamë me korniza e fjalis. Pra, realisht, korniza e kallëzuesit në këtë rast, kur kallëzuesi përbëhet nga mëse një folje, ose mëse një folje cila ka mëse një pjesë, përveç gjymtyrës së parë, që do të vi para kornizës kallëzuesit, të gjitha gjymtyrët e tjera do të gjenden mes, le të themi, dy pjesëve të kallëzuesit. Pjesës së dytë, cila do të jetë folja, pas zgjedhueshme që qëndron në fundin e fjalisë dhe pjesës së parë të kallëzuesit, cila do të jetë folja zgjedhueshme, shtjelluar, që do të zërë pozicionin e dytë në një fjali. Kemi mbritur kështu shikuesi nderuar në fundin e kësaj tartese, në fundin e saj shpresojmë të ketë qenë e dobishme dhe do t'ju përshëndesim në takimin tjetër bisedë nesër.